Gjyqtarët kthenin migrantët nga Shqipëria dhe tani për paktin Rama Meloni duhet vendos Bashkimi Evropian. Shqipëria e mbyllur përkohësisht nga gjykatësit deri në korrik 2025. Kështu shkruan gazeta italiane Il Giornale, referuar vendimit të gjykatës së Romës mbi marrëveshjen për emigrantët mes Shqipërisë dhe Italisë, pasi 7 emigrantët e mbërritur më parë në Gjadër u kthyen në mesnatën e 11 nëntorit në Brindizi. Fjalit fotokopje të seksionit të emigracionit të gjykatës së Romës që dërgoi përsëri çështjen në Gjykatën Evropiane të Drejtësisë dhe interpretimi i konceptit të vendit të sigurt, teksa Ministria e Brendshme ka apeluar, ka rindezur përplasjet për luftën kundër emigracionit të palishëm. Ndjenja është se dispozita rrezikon të ngrihet qendrat e Gjadrit dhe protokollin Itali-Shqipëri për riadhësimin e shpejtë emigrantëve nga vende të sigurta, shkruan Il Giornale. Sipas shënimit të lëshuar nga Luciana San Giovanni, presidente e seksionit që vendosi të pezullojë ndalimin e 7 emigrantëve nga Egjipti dhe Bangladeshi, të transferuar në Shqipëri gjatë fundjavës nga ania e marinës italiane Libra, kishte profile të ndryshme të përputhshmërisë me sligjit të miratuar nga qeveria Meloni në të drejtën ndërkombëtare. Kjo është arsyeja pse çështja do të referohet gjyqtarëve të Luksemburgut, siç kanë bërë tashmë gjyqtarët në Bologna dhe Palermo, për sqaruar më mirë konturet e tyre të ligjeve. Për këtë flasim verën ardhshme, shkruan Il Giornale. Në pritje të vendimit të gjykatës së BE-s, të gjitha paraburgimet e kryera në të gjitha qendrat italiane dhe të tjera duhet të pezullohen, të paktën për ato vende për cilat ka dyshime nëse mund të klasifikohen si të sigurta, sepse në bazë të informacioneve të Ministrisë së Jashtme, kjo mund të çojë në përndjekjen e disa kategorive shtetasish, citon gazeta italiane një burim të sajin. Pavarësisht vendimeve të gjykatave, përfaqësuesit e qeverisë italiane janë shprehur se do ta vazhdojnë marrëveshjen dhe se dërgimet e emigrantëve në Gjadër do të vazhdojnë. Kjo mbetet për tu parë.